sot mori dëshkimin përfundimtar. Sot u damkos si një armik i egër, jo vetëm i TikTokut, por armik i egër, i liris, armik i egër, i të rive, shqiptar, u damkos. Bravo që ka, rajtë shprej tu, mor, qak, pyët, por, ja më përë, do të pyqë, do të shojë TikTok në vjetë, se datë në vjetë faj, po, bravo. Pra, Edi Rama sot mori ndëshkimin më të madh, më të merituar. Ja thanë të gjitha të. Kam një pyetje, pse nuk hyt live sot në TikTok, se TikTok u ende punon? Urdhoni? Pse nuk hyt live sot në TikTok, se TikTok u ende punon? Jo, sot ishte fjale e tyre, fjale e mrekullueshme. Unë kam qenë shumë herë, po kur ndonjëherë nuk kam dëgjuar fjalime kaq të bukura, sa dëgjova sot fjalime me kaq kuptim të thellë, fjalime kaq me pasion, sa dëgjova sot në këtë shesh. Ndaj dhe nuk ishte dite e tyre, ishte fjale e tyre, dhe unë u mrekullova nga fjalë që mbajtën. Duke qenë se u mrekulluat nga fjalët e rinjve, jeni penduar që nuk keni futur një numër më të lartë të tyre në lista të kandidatëve të Jo, janë një kvota, janë qarësisht një kvota. Po të bëjnë një pyetje tjetër, qënë se jeni për fjalën e mirë, a keni koment për mbylljen e zërit të Amerikës pas kaq vite? Tani, komenti im është ky. Në diktaturë ka qenë zëri i vetë. Komenti im është ky. Gjatë mandatit parë të presidentit Donald Trump, pavarësisht se çfarë thot propaganda kundër tij, asnjë gazetar nuk është ndëshkuar. Asnjë gazetar, jo, ta them unë, se unë kam një kësate, kam të treguar. Për mua është një treguar. Nuk është denuar asnjë gazetar. Pra, dhe të themi gjë tjetër e dyta, fjala më e bukur që ai ka mbajtur ka qenë fjala për censurën. Garanci që ai dha se nuk do ketë censurë në Shtetet Bashkuara. Në këtë kontekst, mbyllja e zërit të Amerikës është çështje e një geopolitike globale. Pra, ata e konsiderojnë se shpenzimet kolosale që bëhen ajo është një ent publik, nesër mund vendoset të mbyllet televizioni shtetëror, po nëse televizionet private kanë të gjithë hapësirën, shqiptarët të mësojnë asnjë censurë. Zoti Berisha dhe një pyetje, për hapjen e TikTok, do keni Në këtë aspekt mund të them se ai ishte një akt anticensurë mbyllja e zërit të Amerikës. Zoti Berisha, për hapjen e TikTok, do keni akt të dytë proteste apo do prisit 12 majin për të ardhur qeveri dhe të hapni TikTok? Dhe çfarë arritet nga protesta e konsultime, do ketë nga protesta e sotme shqiptarët ndigjuar thirrjen më fisnike, thirrjen do thosha më magjepse, do thosha më të fuqishme, më pasionante për fjalën e lirë, fjalë të tilla për fjalën e lirë janë të denja për të gjitha kohrat, për të shkuarën sot në detar. Do zbrisin sërish shesh apo do prisim 12 majin për të hapur TikTok? Gjithçka do vendosin të rit. Ishte protestë e tyre, siç e pati. Unë thash, isha një pjesëmarrës në këtë miting që për nga cilësia, Osman, për nga cilësia po të garantoj që ky miting krahasohet me mitingun e datës 11 dhjetor 1990, kur studentët liberator u kthyen nga pallati presidencial dhe erdhen fitimtar në sheshin e qytetit studentëve.
Dhe aty ata mbajtën fjalë më mbreslanse që unë kam dëgjuar ndonjëherë. Pra, tani të themi në 35 vite këto ishin fjalimet më mbreslanse për mua. Jo vetëm për mua, për gjithë shqiptarët. E fituan, studentët këta, të rinjt e fituan betejën. Faleminderit. Ju pafshim.